Një 61 vjeçar ka humbur jetën pasi është goditur për vdekje nga një automjet. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 19:10 minuta në aksin rrugor Shënkoll Tale. Viktima është banor i zonës Tales, ndërsa policia e shtetit ka ndaluar drejtuesin e mjetit tip BMW. Një 61 vjeçar ka humbur jetën pasi është goditur për vdekje nga një automjet. Aksidenti ka ndodhur në aksin rrugor Shënkoll Tale. Policia po hetohet për të përcaktuar shkaqet e aksidentit tragjik. Informacioni paraprak i policisë. Rreth orës 19:10 në aksin rrugor Shënkoll Tale, shtetasi me iniciale A1, 37 vjeç, duke drejtuar mjetin e tij tip BMW, ka aksidentuar shtetasin kombësor me iniciale DV, 61 vjeç, banues në Tale, i cili përpasoi ka ndëruar jetën. Drejtuesi i mjetit po shoqërohet në ambientet e policisë për veprime të mëtejshme hetimore procedurale. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës shkalla e parë Lezhë po kryejnë veprime në vendngjarje për sqarimin e plotë të rrethanave të aksidentit.